Pushteta zgjedhore po shkon drejt përfundimit, megjithatë ajo është shoqëruar me problematika të llojeve të ndryshme. Në një intervistë për televizionin Adrianet, komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi Robert Gajda, duke folur mbi ecurinë e kësaj fushate atipike dhe si pasojë masave kufizuese anti-Covid, shprehet se ajo është shoqëruar me një gjurë rrejtje. Është e vërtetë që fushata ka qenë atipike për sa i përket masave kufizuese, sepse jemi tashmë në këtë realitet të kufizimit të lirisë personave për të bërë shumë gjëra. Por në këndvështrimin tonë, ajo që ka qenë më shqetësuese, ka qenë përdorimi i gjuhës së urrëties apo i gjuhës së papërshtatshme nga eksponent politik të ndryshëm apo nga kandidat për deputet të ndryshëm, dhe kjo në këndvështrimin tonë ka përbërë shqetësimin më të madh. Sepse shpesh herë kjo gjuhë e papërshtatshme ose kjo gjuhë po themi denigruese apo përçmuese është e adresuar apo shqetëson kryesisht ato komunitetin shoqërinë tonë që neve në rezultojnë nga më të diskriminuarat. Pra kanë sfond gjinor, kanë personat me aftësi të kufizuar, kanë komunitetet rome dhe komunitetin egjiptian. Pra kanë në target të tyre ose përforcojnë stereotipe negative kundrejt këtyre komuniteteve të cilat edhe nga puna e institucionit Komisioni për mbrojtje nga diskriminimi neve na rezultojnë nga më të diskriminuarat në shoqërinë tonë. Kështu që në lidhje me këtë fushatë, shqetësimi kryesor që ne kemi pasur si institucion dhe faktikisht jemi edhe duke bërë një monitorim si të mediave audiovizive, si të mediave online, pikërisht mbi përdorimin e gjuhës së urrëties nga përfaqësues apo eksponent të forcave të ndryshme politike dhe raport i cili shumë shpejt do të publikohet dhe do të kemi aty gjetjet konkrete të gjuhës papërshtatshme përdorur nga partitë politike në fushatë elektorale. Komisioneri shpjegon se nuk kanë munguar as në kuvendin aktual rastet kur kanë bizotruar gjuha urrëties duke u shndruar në një shqetësim për të gjithë shoqërinë. Neve kemi pasur raste në parlamentin aktual ku kemi konstatuar gjuhë urrëties dhe kemi pasur vendime direkte kundrejt deputetëve aktual të parlamentit Shqipërisë. Ajo që neve synojmë gjithmonë për sa i përket gjuhës urrëties, por edhe diskriminimit përgjithësi, është që ta parandalojmë atë. Pra, jo vetëm të merremi me një rast dhe të merret vendimi përkatës edhe sanksioni përkatës, por ajo që neve urojmë shumë dhe nxisim gjithmonë edhe partitë politike, edhe funksionar shtetror, edhe deputet, sidomos deputet kuvendit, është ajo që të frenojmë ose të reflektojmë më mirë mbi fjalët që përdorin, sepse jo rallëherë këto fjalë shqetësojnë një komunitet të tërë dhe nuk ndihmojnë komunitetet tëra pastaj që të ndjehen të barabarta në shoqërinë tonë, që të ndjehen me të drejtat plota në shoqërinë tonë dhe akoma më tërë që të ndjehen të motivuara në shoqërinë tonë për të ecur përpara, sepse gjuha urrëties është ose le të themi negativiteti i gjuhës urrëties e pengon këtë gjë. I pengon këto komunitete që të ndjehen barabarta, i shqetëson këto komunitete dhe i krijon atyre një lloj stigmatizimi shoqëror, i cili nuk i ndihmon ato pastaj që të mund të ndjehen, le të themi, pjesë e plotë e shoqërisë tonë. Kur në ndajnë edhe 3 ditë nga 25 prilli, mesazhi i Komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi i drejtohet klasës politike dhe institucioneve përgjegjëse që qytetarët të mund të votojnë të qetë dhe të lirshëm. Një proces zgjedhor i lirë dhe i ndershëm është guri më i shëndosh që mund të vendosim në themelet e demokratisë sonë, deklaron ai. Mesazhi është gjithmonë që qytetarët jenë sa më të qetë dhe të lirshëm për të votuar, mundësisht pa pasur asnjë lloj shqetësimi në këtë ditë. Është shumë e urueshme për Shqipërinë, në radhë parë është fitore e Shqipërisë që zgjedhjet të bëhen të lira dhe të ndershme. Është fitore e gjithëve. Përtej faktit kush do t'i fitojë zgjedhjet, vetëm fakti aman që zgjedhjet bëhen të lira dhe të ndershme është guri më i shëndosh që neve mund të vendosim në themelin e demokracisë tonë. Kështu që qytetarët do duhet shprehin vullnetin e tyre, të jenë sa më të qetë dhe të lirshëm në ta bërë këtë gjë, të jetë një ditë normale si gjithë tjerat, ku të gjithë të shkojnë në qendrat e votimit, të shprehin vullnetin e tyre dhe pastaj të fitojë kush e meriton dhe kush e meriton këtë besim nga ana e popullit. Kuptohet që i ftoi dhe autoritetet, përfitoi këtu nga rasti dhe autoritetet lokale në Durrës që kanë një përgjegjësi të madhe për qendrat e votimit, që të jenë shumë të vëmendshëm në garantimin e të drejtës për të votuar për personat me aftësi të kufizuara.